Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Seriali i famshëm i viteve 2000, Njerëz dhe fate, më në fund do të rikthehet. Lajmin e ka konfirmuar vetë aktori protagonist Arben Dehemi, i njohur në filmin Emri Flori, me anë të një postimi në Instagram ku shfaqet krah babait të tij në ekran, Robert Ndrenikës, dhe bashkangjitur me foton shkruan: Sot e dekteroj rifillimin e serialit Njerëz dhe fate, është gati. Pra na mbetet të presim për rifillimin e këtij seriali që na gozhdoi para viteve 2000 para ekranit.